Zbardhen detaje të reja lidhur me supergrabitjen e Rinasit, ku u morën mbi 5 milion euro pas ditën e 9 prillit. I arrestuar i 7 për grabitjen Hasan Kanaci është kapur nga kamerat e sigurisë, teksa ishte në pistë pranë avionit Tiranë-Vjenë, ku do të ngarkoheshin bagazhet e udhëtarëve së bashku me paratë. Punojësi i kargos ditën e grabitjes ka ndryshuar radhën e ngarkesave të valixheve. 48 vjeçari dyshohet se ka qenë ai që ka informuar grabitësit për të gjitha veprimtaritë që duhet të kryenin. Sipas procedurës, parat duhet të futeshin në fund dhe të mbyllej menjëherë dera e avionit. Nga pamjet e grabitjes së 9 prillit, është parë se në momentin kur futen thaset me para, dera e krahut tjetër rrihet hapur. Referuar rregullat e avionit, vlerat monetare vendosen në fund, pas sistemimit të bagazheve dhe duhen 1 deri në 2 minuta që dera të mbyllet. Por ditën e grabitjes ka ndodhur e kundërta, pasi pamjet tregojnë se në fillim janë ngarkuar disa valixhe të udhëtarëve dhe më pas thaset me para. Në këtë moment, dera e barkut të avionit është hapur dhe nuk mbyllet, pasi pret një tjetër ngarkesë me valixhet e udhëtarëve. Ky moment u shfrytëzua nga grabitësit, të cilët u futën në pistë me një furgon me mbishkrimin hetimi tatimor dhe realizuan grabitjen spektakolare. Organi i akuzës ka nisur edhe verifikimin pasuror për Hasan Kanacin, pasi ditën e arrestimit ju gjetën në banesën e tij mbi 100.000 euro. Të arrestuarit e tjerë për grabitjen e parave janë Renaldo Sula, Samir Çela, Alkon Bengasi, Olton Veseli, Elton Pikli dhe Ragip Hajdini. Ndërsa në kërkim zyrtar për grabitjen janë dy vëllezërit, Eldi dhe Klement Çala, si dhe Talo Çela. Ndërsa Admir Murataj, që dyshohet të jetë edhe truri i supergrabitjes, mbeti i vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat e policisë.